Hyrja e Jezusit në Jeruzalem, që do shohim sot, pra në dielën e Palmave, siç quhet, i paraprin një kohë ose një përballje të Jezusit me krerët dhe skribet në Jeruzalem. Në atë që quhet java e pasionit, siç thash, ose java e vujtjeve të tij. Jezusi ishte drejtuar për në Jeruzalem, atje ku ishte tempulli, qendra e adhurimit hebre, atje ku vriteshin profetët, atje ku ishte qyteti i mbretit. Luka 9:51, Ungjilli i Lukës 9:51 thot që ndodhi që kur po plotësohej koha që Jezusi të ngjitej, të ngrihej në qiell, ai vendosi prerazi të shkojë në Jeruzalem. Ai kishte thënë qartë tashmë qëllimin se çfarë do t'i ndodhte atij në Jeruzalem. Po të shikojmë pak më përpara aty ku jemi, te kapitulli 10, vargjet 33 dhe 34 thotë: Jezusi po ju flet dishepujve, ja ne po ngjitemi në Jeruzalem, dhe biri i njeriu do t'u dorëzohet krerëve, të priftërinjve dhe skribëve, dhe ata do ta dënojnë me vdekje, do ta dorëzojnë në duart e paganëve, të cilët do ta tallin, do ta fishkullojnë, do ta pështyjnë, do ta vrasin, por ai ditën e tretë do të ringjallet. Pra Jezusi ja u parathot qëllimin e tij dishepujve të tij dhe arsyen pse po shkojnë në Jeruzalem. Tani është momenti që pjesë do shohim sot kur ai hyn në Jeruzalem. E do t'i përjetojnë gjitha këto gjëra që ai ka parathënë për veten e tij, do t'i përjetojnë në javën e vujtjes të javën e pasionit dhe do finalizohet me dielën e Pashkës që do kujtojmë, këndojmë javën tjetër ku ai do ringjallet. Le ta lexojmë pasazhin dhe pastaj le të shkojmë përmes tij. Tani kur ju afrua Jeruzalemit drejt Betfagës dhe Betania, afër malit të udhënve, Jezusi dërgoi 2 nga dishepujt e vet, duke thënë: shkojnë në fshatin përballë dhe posa të hyni aty, do të gjeni një kriç lidhur mbi cilin akoma nuk ka hipur askush. Zgjidhni dhe ma sillni. Dhe nëse dokush ju thot pse po veproni kështu, i përgjigjni: i duhet Zotit, ai do ta kthejë më një herë këtu. Ata shkuan dhe e gjetën kriçin të lidhur afër një dere në rrugën dhe e zgjidhen. Disa nga të pranishmit u thanë atyre: ç'po bëni? Pse po e zgjidhni kriçin? Këta ju përgjigjen ashtu si u kishte thënë Jezusi dhe ata i lanë shkojnë. Atëherë ja quan Jezusit kriçin, vuan mbi të mantelet e tyre dhe ai ul mbi të. Shumë njerëz i shtronin rrobat e tyre rrugës dhe të tjerë pritnin deg nga pemet e i hidhnin rrugës. Dhe si ata që pararendin edhe ata që ndiqnin Jezusin rrisnin dhe thonin: Hozana! I bekuar është ai që vjen në emër të Zotit. E bekuar është mbretëria e Davidit ati ton që vjen në emër të Zotit. Hozana në vende shumë të larta. Kështu hyri Jezusi në Jeruzalem dhe në tempull, dhe mbasi shikoi mirë çdo gjë, duke qenë se ishte vonë doli bashkë me 12 të drejtim të Betanias. Pjesën e parë do shohim qëllimin e tij të shenjtë. Tani kur po i afroheshin Jeruzalemit, thot vargunishin drejt Betfagës, që do thot shtëpia e fiqve, që ishte afër malit të udhënve. Marku po na tregon vendin eksakt ku filloi procesioni i hyrjes së Jezusit në Jeruzalem. Ata po vinin nga Betania, që është një fshat i vogël 3 kilometra në lindje të malit të udhënve. Betania, që ose mbani mend, është fshati i Maris, i Martës dhe i Lazarit, që Jezusi e ringjalli nga të vdekurit 4 ditë pas kishte vdekur, që ose mbani mend. Aty ishte stacioni i fundit, në këtë fshat ishte stacioni i fundit, ku mund të ndaloheshin pelegrinët nga rruga e Jerikos, ishin nga Jeriko për të shkuar për javën e shenjtë, për të festuar Pashkën, dhe ishte stacioni i fundit për të shkuar në Jeruzalem. Vargu 9 thot aty ishte vendi ku takuan njerëzit që po vinin bashkë me Jezusin nga Jeriko dhe vendet që i dolin dhe njerëzit që i dalin përpara për ta pritur. Keni parasysh ku shkojnë marrin nusën disa, miku thot kemi pru vetëm 10 dasmor. Shkojnë ata, vinë me dasmor, po në kryet fshatit i dalin edhe i pjesë nga fisi, e presin kryet fshatit dhe vinë bashkë me të ndasëm. Keni parasysh? Pra një pjesë, një grup njerëzish që po vinë me Jezusin, një pjesë dalin për ta pritur tek fshati dhe hyjnë në këtë procesion për ta mirë pritur Jezusin që po hynte në Jeruzalem. Marku na thot që po shkonin afër malit të udhënve, që ishte shumë afër, ose në periferi të Jeruzalemit, afër Sionit, që ishte tempulli i Zotit, vendi ku adhurohej Perëndia i shenjtë. Dhe nga aty Jezusi dërgoi 2 nga dishepujt e vet, shikonin vargun 2, shkonin në fshatin përballë,
që më shumë gjasa është Betfaga përballë Betanis. Dhe sapo të hyni aty, do të gjeni një kryq lidhur, mbi të cilin nuk ka hypur askush akoma. Zgjidhni edhe ma sillni. Jezusi thotë dishepujt e tij, dy nga dishepujt që shkojnë, të marrin këtë kryq të gomar të vogël, që askush nuk ishte hypur akoma. Pyetja është, pse një kryq, një kafsh e pamësuar? Pse një kryq që akoma nuk ka hypur askush? A nuk do ishte më mirë ndoshta një gomar i mësuar që e dinte, kishte bajt njerëz përpara, se sa një kryq i pamësuar se mos po gjun shkelën apo na hedh Jezusin në kanal. Çfarë ishte qëllimi? Pse Jezusi thotë një kryq që s'ka hypur akoma dikush. Po të shikojmë në Dhjetën e Vjetër ka disa referenca ku i referohet një kafshë që nuk është vend zgjella, që nuk është përdorur akoma, një kafshë të re. Tek Numrat 19:2 thotë, ky është statusi i ligjit që Zoti ka urdhëruar duke thënë: "U thuaj bijve të Izraelit që cilin një mëshirë të kuqe, pa tmeta, mbi të cilën nuk ka dhënë asnjë zgjellë." Nuk është vendosur për asnjëherë zgjella, nuk është përdorur asnjëherë. Ligji për trirë 21:3, pastaj plestë e qytetit më të afërt, me të vrarin, do të marrin një mëshirë që nuk ka punuar akoma dhe as nuk është vendosur asnjëherë zgjella, nuk është mprehur asnjëherë. Gjithashtu te 1 Samueli 6:7-8, një rast kur Izraeli ishte në luftë me filistejnët, filistejnët i morën humbën izraelitët dhe filistejnët i morën arkën e beslidhjes. Në arkën e beslidhjes ishte ligji i Mojsiut, ishte vendi i shenjtë, ishte përqendrimi i prezencës së Zotit. Edhe për shkak se ata morën arkën e Zotit, atyre ju ndodhen ca fatkeqësi, ca smundje. Dhe pastaj ju lutën Zotit, Zoti tha, "Du ta ktheni arkën e Zotit, prezencën e Zotit në Izrael." Por për ta çuar aty, për ta transportuar, se kurkush nuk mund ta prekte, sepse është vendi pjesë e shenjtë, vetëm levitët. Zoti ju thotë që duhet të marrin 2 lopë të reja, 2 vështira të reja që nuk është vendosur asnjëherë zgjellë, si të vënë arkën e prezencës së Zotit. Dhe ta kthejnë arkën e beslidhjes, që është e prezenca e Zotit, ta kthejnë në Izrael. Pietri na tregon këto detaje përmes Markut. Pra, zakonisht një kafshë e re, që nuk është vendosur asnjëherë zgjella, as nuk është përdorur asnjëherë, përdorej në atë kohë për qëllime fetare dhe ceremoni të shenjta, si në rastin e bartjes pra arkës së beslidhjes për ta çuar në Izrael. E Pietri po na i tregon gjitha këto detaje përmes Markut. Me shumë gjas ka qenë Pietri një nga këta 2 dishepuj që shkuan për ta marrë kryqin. Ne dimë që Ungjillin e Markut e ka shkruar Marku, por Marku ishte nxënësi i Pietrit. Pra Pietri ja ka diktuar, apostulli Pietri ja ka diktuar Ungjillin e Markut që e ka shkruar si skript. Që Pietri nuk e përmend emrin e tij, por me zgjas ai ka qenë një nga këta 2 persona që shkuan për të marrë kryqin. Prandaj deri në vargun 6 na tregon detajet e marrjes së këtij kryqi të vogël që ishte lidhur, dhe ashtu siç u tha Jezusi, shkonin merrni do i flasin këta 2 njerëz, do ta merrni, do i kthejnë këto përgjigje tjerë, ashtu pikërisht si Jezusi u tha, ashtu ndodhi. Në fakt, Mateu 21:4-5 na tregon tani pse ndodhi kjo gjë, pse duhet të merret gjithashtu ky kryq. Jo vetëm se ishte një kafshë pa përdorur, që përdorej për qëllime shenjta, por sepse ishte profetizuar gjithashtu në Dhjetën e Vjetër tek Zakaria 9:9, që thotë nga Sollomet të mëdha, pra 600 vjet përpara se Jezusi të vinte, e të hynte në Jeruzalem. Profeti Zakaria profetizon: nga Sollomet të mëdha u bie Sionit, lësho brit madhgëzimi o Jeruzalemit, jam mbreti yt po vjen. Ai është i drejtë dhe sjell shpëtimin i përulur, i hipur mbi një gomar të ri. Edhe Mateu 21:4-5 thotë, kjo ndodhi për i Krishtit përmbushej fjala e profetit Zakaria, që ai do të hynte në Jeruzalem i hypur me një gomar të ri, mbreti i përulur, shpëtimtari, Zoti. Njeriu që po vjen mbi këtë kryq është më shumë se sa një njeri, por ata nuk e kanë kuptuar akoma këtë, që Zoti po vjen, prezenca e Perëndisë, ashtu siç arka beslidhjes që transportua për të në Jeruzalem nga këto vështjera, mbi këtë gomar të vogël po vinte Jezu Krishti, biri i tij, mbi të cilin është përqendruar prezenca e Perëndisë së gjatë. Pjesën e dytë do shohim se si ata e pritën, pritja e Jezusit si mbret. Pritja e Jezusit si mbret. Kur Jezusi hyri në Jeruzalem, njerëzit hoqën mantelet
dhe i shtruan, i vendosin mbi gomarin e vogël që të hynte Jezusi mbi të, hiqnin rrobat e tyre dhe i vendosnin rrugës ku do të kalonte Jezusi. Jezusi ul mbi mantelet e tyre në vargun 8, ata shtronin gjithashtu rrobat dhe degët e pembe, edhe palmat që i kishin marrë nga Jeriko, një si qyteti i palmave. Dhe kjo është një kujtesë, një zakon për të pritur një mbret. Tek dy mbretërve, në Ant, 12-13, kur Jehu u bë mbret në Izrael, do ata i hoqën, populli i hoqi rrobat e tyre dhe i vendosën në shkallart. A mund ta gjesh Mario? Ndërkohë që unë them dy mbretërve, në Ant 12-13, thot kur Jehu u bë mbret, ata i morën rrobat e tyre, i vendosën në shkallart. E ke gati? A mund të lexosh Mario? Dy mbretërve në Ant 12-13. Dy mbretërve, kapitulli 9, 12-13, pa. Por ata thanë, s'është e vërtet, na e thuaj pra. Jehu u përgjigj. Ai më tha kështu e ashtu duke deklaruar, kështu thot Zoti, unë do të vajos mbretit e Izraelit. Atëherë ata shpëtuan të merrnin secili mantelin e tij dhe ta shtrinë poshtë tij, në po ato shkallza, pastaj ran buris dhe thanë, Jehu është mbret. Pra Zoti i caktoi Jehun mbret, e vajosi mbret. Dhe populli, njerëzit morën rrobat e tyre dhe i vendosën në shkallzat që të ecte mbreti. Pra me rrobat që ata i shtronin rrugës. Po simbolizojnë ashtu siç në rastin e Jehus, po Jehud, një mbret, po vjen. Ata valvisnin palmat. Gjoni 12-13 thot morën dek palmash dhe i dolën para duke thirrur Hozana, Hozana i bekuar ai që vjen në emër të Zotit, mbretit i Izraelit. Gjoni thot se bërtisnin Hozana, që është marrë nga Psalmi 118, vargji 25-26, që lexoj marrën në hyrjen e takimit, që ka kuptimin që do thot na shpëto o Zot tani, na shpëto o Zot tani. Psalmet 113 dhe 118 ishin psalmet e hallejt që këndoshin gjatë festës së kallësollëve një javë përpara Pashkës dhe gjatë kohës së Pashkës. Kur arrinte pjesa themelore, vargu 18, ky 118, psalmi 118 që ishte kulmi i këtyre psalmeve të festës. Dhe këndoi e thuaj kjo pjesa Hozana. Hozana i bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit, gjithë burrat meshkuj ngriheshin në kamë dhe tundnin palmën e tyre, që kishin marrë nga Jeriko, qyteti i palmave, që të tregonte që ai procesion, pra nat procesion, po vinte, po prisnin mbretin, që ishte caktuar. Pra Jezusin e nderojnë edhe e presin si mbret. Vargu 10 thotë e bekuar është mbretëria e Davidit, siç tha dhe i verbër i Jerikos. Ma një ishte një verbër në Jeriko rrugë kur kaloi Jezusi, i tha kush po kalon Jezu Krishti, ai thirrri Jezus, biri i Davidit, ki mëshirë për mua. Edhe Jezusi ja ktheu shikimin. Ishte një thirrje për liri, duke patur parasysh çfarë ishte thënë dhe mësuar, që ai që do të vinte do të ishte pasardhës i Davidit, biri i Davidit, që do të ulen në fronin e Izraelit për të çliruar, edhe për të mbretëruar për gjithmonë. Luka na tregon në kapitullin 19, 39 dhe 40 që kur njerëzit po thërrisnin Hosana, Hosana i bekuar ai që vjen në emër të Zotit, edhe farisejt e dinin mirë çfarë do thonte kjo pjesë sepse i dinin përmend shkrimin dhe psalmin, atëherë farisejt të mërzitur nga kjo që njerëzit po adhurojnë, po nderojnë Jezusin si mbret, i thanë Jezusit thuaj dishepujve tu, thuaj njerëzve që të heshtin, të mos rrasin në këtë mënyrë. Dhe Jezusi u thot atyre që nëse njerëzit pushojnë, atëherë edhe gurët do të thrasin, me kuptimin që edhe gurët do të më dëshmojnë për mua, thot Jezusi. Dhe kjo ishte në fakt një profeci, gjithashtu e profetit Habakuk, përpara se Jezusi të vinte, kapitullin 12, sepse guri do të këllthas nga muri, e trari do të përgjigjet nga dy shemeja, thot profeti, kur të hynë Zoti, kur vinë Zoti. Guri do të këllthas nga muri, e trari do të përgjigjet nga dy shemeja. Jezusin e presin si mbret. Po çfarë mbretit kishin ata në mendje? Po çfarë mbretërie donin ata? Ta shpjegojmë pak më mbrapa. Pjesën e tretë në vargun e fundit, Jezusi hyri në tempull. Marku bën një mbyllje të çuditshme hyrjes së Jezusit në Jeruzalem, sepse Mateu dhe Luka
thonë se si ai nga I çast hyri në tempull dhe e pastroi atë tempullin nga zelli që ai ka për vendin e adhurimit. Aty ku takohej, në tempull ku takohej Zoti me njeriu, përmes priftrindve. Në këtë rast Jezusi hyn jo vetëm si mbret, por vjen në tempull dhe si prift, ku njerëzit duhet takonin Zotin, por nuk e takonin dot sepse ishte kthyer në një matrapazllek. Jezusi I dëbon ata. Por ai më vonë do të kthehej në qendrën e adhurimit, pra vetë Jezusi kur do shkatërrohej tempulli, pak Jezusi vetë do të kthehej në qendrën e adhurimit ku Zoti takohet me njeriu, ose njeriu takohet me vetë Zotin. Kështu hyri në Jeruzalem, thot Marku, dhe pastaj në tempull, dhe mbasi shkoi mirë çdo gjë, duke qenë se ishte vonë, vargu 11, thot doli dhe iku me dishepujt drejt Betanias. Ai pastaj do ta pastronte tempullin, duke krahasuar fetarizmin e krerëve dhe njerëzve në tempull me fikun. Po shikojmë më poshtë aty ka një thash fiku I tharë, prastrimi I tempullit. Vjen vargu 12 mrapa. Jezusi kur po shkonte në tempull pa një fik që duke I bukur nga jashtë, po s'kishte kokra, që simbolizon tempullin ku duhej takoje Perëndin, por Perëndia nuk ishte më aty. S'kishte fryt. Edhe Jezusi e mallkon fikun që thahet, që edhe në fakt fiku është simboli I tempullit. Tempulli gjithashtu do të shkatërrohej. Jezusi thot, ky është tempulli, trupi im është tempulli. Dhe shkatrojnë këtë tempull në 3 ditë, në 3 ditë do të rindërtoj prapë. Dishepujt nuk e kuptuan, por kur ai u ringjallë kuptuan se po fliste për trupin e tij. Pra tani qendra e adhurimit më nuk është tempulli me gur dhe me druj, por është Jezu Krishti, biri I njeriu, biri I Perëndisë, aty ku njeriu takohet me vetë Perëndin. Ai do bëhej tempulli, qendra e adhurimit dhe e besimit ku mund të takojmë Perëndin. Dhe dishepujt nuk mund ta kuptonin, por më vonë thot kur ata Jezusi u ngrit në lavdi dhe kur ata morën Shpirtin e Shenjtë e kuptuan çfarë Jezusi po thoshte. Por Luka e mbyll ndryshe historinë. Luka në kapitullin 19 e vazhdon historinë, se Marku flet shpejt. Në fakt Pietri flet shpejt ngutet, se din tipin e Pietrit është pak I ngutshëm. E I tregon historitë me shpejt. Por Luka si historian e ka marrë më avash. Edhe Mateu gjithashtu, që janë bazuar mbi Markun. Luka 19 vargjet 42-44 ose 42-44 për ata që flasin shqip. Thot, dhe kur po I afrohej 41 dhe kur po afrohej, pra vazhdon historia hyrja e Jezusit në Jeruzalem, e shikoni, deri aty dhe pastaj thot 41 dhe kur po I afrohej e pa qytetin dhe çau mbi të. Duke thënë, o sikur ti pikërisht ti tani një të paktën në ditën tënde ato që janë të nevojshme për paqen tënde, por tashti ato janë të fshehura për sytë tu, sepse përmbi ty do të vinë ditët kur armiqtë tu do të qarkojnë me lellë, do të rrethojnë e do të zënë nga gjitha anët dhe do të rrëzojnë për tokë, thot Jeruzalemit. Dhe bitet tu në ty, dhe s'do të kenë lënë gur mbi gur, sepse ti nuk e ke njohur kohën kur je vizituar. Andaj ju bëra një pyetje fillim me aman ai ka vizituar ndonjëherë Zoti? A e dini kush është ai për juve? Tani Jezusi po hyn në Jeruzalem, ata po e presin si mbret. Po e presin si një person të shenjtë me qëllime të shenjta, sepse morën atë kafshën që përdorej për qëllime të shenjta, si tha. Por Jezusi këtu nuk kënaqet. Nuk thotë, sa mirë mpritet, o çu kënaqja bashkë me keni pas shefin. Sepse Jezusi nuk shef nga zllimin e tyre, edhe të jashtën e tyre. Jezusi shef zemrat. Jezusi e din për çfarë janë të pritur. E din që është të pritur në mënyrë fizike, për mjë plotësuar nevojën e tyre, për çliruar nga Roma, për t'u dhënë mbretërinë fizike, për t'i bërë lirë nga ana fizike, për t'u dhënë çka kanë nevojë. Kështu e presim ne nganjëherë Jezusin. Na është bën Jezusi si babagjysh I vitit të ri. Kur kena nevojë, I kërkojmë dhurata. Kur mesim pa lekë apo punë, shkojmë si në bankomat I fusim I lutje si pinin, një tjetër kato Nuk është Jezusi. Ai që minojmë ne që ka ardhur për të plotësuar dëshirat tona. Ai ka ardhur për të plotësuar një dëshirë të dikujt tjetër. Dëshirën e Perëndisë Atit të Tij, që don të shpëtojnë gjithë ata që besojnë në të,
për shkuar në atë kryq, dhe gjithë zemërimi i Perëndisë shanjë të bjerë mbi të, edhe gjithë drejtësia e tij të bjerë mbi ne që besojmë në të. Prandaj Jezusi duke ditur që nuk po e presin as po e kuptojnë qëllimin e tyre, qëllimin e vërtet, por e presin për interesat e tyre, nuk zohet Jezusi kur i shef ata, kur i shef Jeruzalemin, por përkundër, se po vinte nga kodra, por po zbriste në Jeruzalem, Jeriko ishte lart, ku po zbriste për të hyrë në mali i ullimve, e të poshtë kur e shef Jeruzalemin, shambi të tha mirë, ju nuk e njohët kohën kur vizituat nga Zoti. Ai njeh zemrat e tyre, e njeh pritjen e tyre, e din çfarë duan ata. Edhe e kupton që asnjë nuk kanë mendje çfarë Jezusi kanë mendje. Mateu, kapitulli 21, në vargun 10 edhe 11, thot diçka ndryshe. Vazhdon historia, njëjta histori, por e tregon Mateu tani. Pra turmat vinin, thonë bërtasin, bekuar qoftë Hosanna në vende të tjera. Dhe vargu 10-11, dhe kur hyri Jezusi në Jeruzalem, gjithë qyteti u ngrit në këmbë dhe tha, kush është ky? Kush është ky? Dhe turma thonin, kush është Jezusi, profeti nga Nazareti i Galilejës. Ndonjë që është një profet. Sa një prift, sa një njeri, sa një mrekullues, sa një magjistar, po asnjë nuk e kuptoi kush ishte me të vërtetë. Zoti i bërë njëri që ka ardhur për të vdekur për ta. Ta menduan që ka ardhur për të mbretëruar, deshin ta banë mbret, por ai iku sepse s'donte të bëhej mbret në kuptimin e tyre, por ai doi të bëhej mbret i zemrave të tyre, mbret i përjetësisë. Ta ngritën këmbë, thanë, kush është ky? Sepse nga dallimi i kohës kur Zoti ka vizituar, nëse të ka vizituar, dhe nga përgjigjja jote se kush është ky person që po hyn në Jeruzalem, edhe për çfarë qëllimit ka hyrë në Jeruzalem, varet përjetësia jote në fakt. Varet shpirti jonë në fakt. Ka vizituar Zoti ty, edhe nëse të ka vizituar, të ka folur, si ke reaguar ti me të, ai ke pritur siç duhet, si Zotin, siç duhet, apo për interesat e tua, për të plotësuar nevojat tua, apo për të shpëtuar shpirtin tënd, për të falur mëkatet e tua. Kush është ky për ty? Njëri i mirë, i profet, i filozof, i mrekullues, i magjistar, babagjysh i vitri, apo është Zoti i Perëndia i bërë njëri për të shkuar në kryq për të vdekur për ty? Nga përgjigjja e kësaj, nga reagimi i këtyre dy gjërave, varet shpirti jote, përjetësia jote. Ata kishin një pritje për Jezusin që do të vinte me një ushtri si mbret dhe do të çlironte. Do të vinte si një mbret ushtarak. Siç thonte Zakaria 9:10, unë do të zhduk qerrët nga Efraimi dhe kuajt nga Jeruzalemi, harqet e luftës do ta zgjesohen, ai do të flasë për paqe kombeve, sundimi i tij do shtrihet nga deti në det, nga lumi deri në skajin e dheut, as më tepër. Jezusi nuk erdhi me ushtri e me qerre etj, por erdhi me një gomar të vogël e tri. Edhe i zhgënjeu shumë pritjet e tyre. Ai nuk erdhi si një mbret sundimtar mbi Izraelin, mbi kombin e tij, por erdhi për një mbretëri shpirtërore, një mbretëri i kokë mbrapsht. Ai do të vinte si mbret i paqes. Por turmat as që e kuptuan për çfarë kishte ardhur Jezusi, edhe e pritën gabimisht, e pritën për një mbret që ishte. Pritën si mbret, por për një mbretëri tjetër, e për një motiv tjetër. Entuziazmin e turmës, por jo besimin personal të tyre, Donald English, një autor, e shpjegon kështu. Dallimi midis entuziazmit dhe të vërtetës, midis frymës grupit dhe perceptimit individual. Fryma e grupit mund të na drejtojë gjatë periudhës fillestare të besimit dhe mund të na ndihmojë përballojë momente të vështira. Është mirë në fakt kur shkojmë në kishë sepse vijmë, ojmë një grup, një shoqëri, është gjë e mirë në një anë. Por nuk e zëvendëson kjo frymë e grupit. Kjo nuk e zëvendëson besimin dhe përkushtimin individual, personal, se cili do ta besojë, jo e ka besuar marr po villë, se grupi mirë që hajtë të luajmë futboll. Si e tillë fryma e grupit mund të na pengojë
për të bërë zbulimet tona dhe mund të kufizojë të vërtetën për të arritur në sferat më të thella të personalitetit ton. Sa më i këndshëm të jetë përjetimi i grupit, qoftë në shprehjen e lirë dhe të misterit besimit ose të mësimit kolektiv, aq më tepër duhet sigurohemi që të kuptuarit ton po ecën paralelisht me aktivitetin ton publik. Pra atë çfarë sjell grupi fryma që është gjë e mirë, të jetë paralel edhe të njëjtin nivel me atë çfarë unë besoj personalisht. Rritja jonë frymërore përputhet me jetën e grupit. Ne kemi nevojë edhe për besim social dhe për rritje personale gjithashtu. Shpesh herë kjo e dyta, personalja, besimi individual pasdore, shkojmë pas turmave. E ka në fakt kisha, shumë kisha, që për shkak të efektit grupit shkojnë në mushët plot. E shkojnë kish dhe pa besu fare, vetëm sa ishte fesë gjë e mirë, hajde po shkojmë se Zoti na primare, s'din gjë pse kanë shku. Pastaj deli gazetarë aty për fesë, thotë çfarë mendon për Krishtlindjen? E ka emrin Krishtlindje, ka lind Krishti, thotë po ashtu ka shumë mirë, është lind gjallë Jezusi. Se nuk e ka idenë fare, po është marrë me turmën. Prandaj jo vetëm kjo fryma e grupit, por edhe zellin nacionalistik ishte përfshirë judejt. Fryma e grupit, po vjen dikush, po vjen mbreti, po ka i burr, hajde po çon ndom, dalim herë shohim kush është. U turrën si grup, po di gjë pse kush është ai që po vjen. Po dhe kishte një zell nacionalist që tham se Zoti kishte premtuar të vinte shpëtimtari me çerrë, me shlirim të madh etj. Por ky mos kuptim, edhe kjo që s'kishte lidhje fare në fakt çamë në turmat edhe për çfarë qëllimi kishte ardhur Jezusi, çfarë mbretërie donin ata, e çfarë mbretërie kishte ardhur për cilë Jezusi, e tregon Luka. Në një krahasim të ditës kur Jezusi hyn në Jeruzalem, edhe ata e presin si mbret, mbi kriç, e lavdrojnë, e tundin palmat, e i hapin rrugën. Në një krahasim me ditën e premte kur ai del nga Jeruzalemi, duke rrahur, duke pshtyr, duke masakruar, të njëjtit njerëz që e pritin e thanë Hosana, Hosana i bekuar, ai që vjen në emrin e Zotit, ja hapën rrugën e kaloi përmes tyre. Njëjtit njerëz i hapën rrugën pra duke e pshtyr, duke e sharë, duke e mallkuar. Njëjtit njerëz. Luka thot ndërsa e çonin kur po dilte nga Jeruzalem, ndërsa e çonin për në kryq, për shkak të torturave, të rrahjes, të çmirimit. Ndërsa e çonin për në kryq, kanë të ti nuk e mbanin, pastaj romakët thirrën një Simonin e Kireneas, më ta keni parë në film, i thonë ndihmoje ta marrin kryqin e tij. Ai tashmë nuk ishte më një mbret që kanë të ti as nuk i hasnin tokë kur hyrën në Jeruzalem, sepse e vunë një gomar, edhe gomarit ja shtrun rrugën mbi me rroba, as gomari nuk i prekte shputën në tokë. Nuk është më një mbret që hyn pa prek kamën në tokë. Të premten ai del pa mojt kam të veta, s'mund ta marrin kam të veta më. Ne duhet dikush tjetër. Ta marrin kryqin. Duke sigurisht është një soi një ajtatur, s'ka kuptuar. E të ngjan. Hyn gomar, as i prekin kam të tojën, të e majt bupla kur hyn, kur del se marrin kam të tij. Dhe ndishte një krahasim tjetër, jo vetëm kjo. Kur hyn në Jeruzalem ishte një turmë e madhe, një grup erdhën me të, një grup doli nga Jeruzalemi për ta pritur, u takuan në Betani. Edhe ja hapën rrugën një grup anë e kalon procesion përmes tyre. Një turmë e madhe e popullit e pritën kur hyri, por në fakt kur doli, një turmë e madhe e popullit dhe disa gra që hidhëroshin e vajtoheshin për të. Dhe Jezusi u tha atyre: "O bijat e Jeruzalemit, mos shani për mua, por shani për veten tuaj dhe për fëmijët tuaj, sepse ja do të vinë ditët kur do thuhet lum gratë shterpe dhe lum barqe që nuk kanë pje dhe gjinj që nuk kanë mendur. Atëherë do të fillojnë të thonë maleve: bini mbi ne, dhe kodrave na mbuloni. Sepse nëse bëhet kështu me drurin e njëm, çdo të bëhet atëherë me thatin." Thot Jezusi. Jezusi hyri në Jeruzalem, edhe kur i tundin ato burrat palmat që gratë hillin në atë kohë, gratë hillin kanë valle, burrat nuk çoheshin se ishin burrat rana, ashtu si pasha. Po kur ishte ai psalmi që thotë i bekuar Hosana, i bekuar qoftë ai që vjen në emrin e Zotit, burrat çon kam, e i luajn palmat e tyre.
me këngë me valle, duke kënduar psalmet e hallejt. Po kur del Jezusi nga Jeruzalemi, 5 ditë mrapa, e përcjellin me çara, me vajtime, me sharje, me pshtyma. Duket sikur e kanë kuptuar mirë çfarë po bajnë. Çfarë mbretit po presin. Kur hyri Jezusi në Jeruzalem, në krahasim tjetër, i prunë bashk burrat mirë. Është ata burrat kryesor dolën për ta pritur. Ata krye plesht. E i dolën i anash, do burrat mirë kënej, do burrat mirë kënej, e Jezusi kalonte përmes tyre. Por kur Jezusi doli atë premte për ta quar në vendin e Golgotës, në vendin që quhej Kafa, ata e kryqëzuan mes dy hajdutave, njërin djathtë e njërin të majt. Dy njerëz tjerë, jo as mirë. Pa e shoqëruan Jezusin të premten kur doli. Të gjithë ndëronin anash me palma e me mantele, e përuleshin. Por kur ai u kryqëzua, i vendosën dy keqbërës, njërin djathtë e tjetrin të majt. Po pse kështu? Pse Jezusi që kishte ardhur për të vdekur për ne në kohën e Pashkës, pse ai hyn në Jeruzalem i nderuar, i respektuar si një mbret, si një prift, si një person i rëndësishëm, si çlirimtar? Por 5 ditë më mbrapa, premten e mirë, ai del për Jeruzalemit, i shar, i rrahur, i poshtruar, i pshtyr. Pse ati u coptu zemra, në fakt u coptu zemra kur ishte në kryq, e i plasi zemra jo për shkak të fyrive, sharje, të rrahur, por për shkak që ata nuk e kuptuan qëllimin e tij. Që ai kishte hyrë në atë kryq jo se meritonte, as kishte bërë asnjë gjë të keqe, por hypi në atë kryq të Golgotës për mua, për fajin tim, për fajin tënd. Edhe përëndia mëkatin tim e ngarkoi mbi Jezusin. Dhe prej ankthi që kishte, që do merrte gjithë mëkatin ton, mbi vetën e tij da marret djersit pikonin gjak nga ankthi që kishte. Por nuk tha çfarë më pëlqen mua, por vullneti ju të baftë atë. E zemra ju qa, i plasi. Pse ata nuk e njohen, as nuk e kuptuan kohën që i vizitoi Zoti? Ata priten si një profet, e priten si një mbret, ndoshta si një prift. Ata e priten si Mesian, shpëtimtarin e kombit, por ata nuk e priten si Mesian personal, si Zotin e tyre personal. Dhe sot është koha që ne t'i bëjmë të pyetje vetes. Ky Jezus që po hyn sot në Jeruzalem, ky Jezus që po drejtohet për të vuajtur, që të premten, do të ngrihet në kryq në drek për të vdekur, e do të ringjallet dielën. Kush është ky për ty? Sepse në bazë të përgjigjes kësaj pyetje të varet përjetësia jote. Dhe si përgjigjesh ti kësaj pyetje? A e ke dalluar ti kohën kur Zoti ka vizituar? A ka vizituar Zoti? Akoma. Nëse jo, atëherë pendoju e thirrë Zotin në shpëtim. Sepse ne jemi mëkatarë, nuk e meritojmë, as nuk mund ta shpëtojmë veten, përveç se ta thirrim Jezu Krishtin në shpëtim. Ne i themi, o Zoti që hype në atë kryq, që vdekë për mua, ki mëshirë për mua, mi fal mëkatet, e ma jep shpëtimin, e faljen e ringjalljen bashkë me ty. E sot është koha për pendim, sot është koha të kuptojmë vetë personalisht. Jo se kemi janë kryq, jo se kemi grup, jo se kemi shoqëni, jo se ka turma, por personalisht. Çfarë kush është ai për ty? A ka vizituar në zemrën tënde? Do të kuptojmë e të besojmë që Jezu Krishti jo vetëm jetoi për ne, një jetë shenjtë të përkryer, por ai vdiq për ne për mëkatet tona dhe zemrimi i shenjtë i Perëndisë rambi të ai zemrim që duhet vinte mbi ne. E drejtësia e tij vendoset në ata gjithë ata që besojnë në të për shpëtim. Edhe ai jo vetëm kaq vdiq, por ai u ringjall për justifikimin tonë, për t'ju dhënë gjithë atyre që besojnë në të shpresën e ringjalljes. Se për këtë do të flasim më shumë herën tjetër.